nicht Prismus. Welche Stimme bei Medaren statt Mai? In fact, sie pesa, sie jasta, sie stare ein bit trista. Ich oder ein bit trista, eine Tragödie, ja, zakonchme. Ja, zakonchme. E cila sigurisht, jo vetëm që na shënjon, na krijon brazë, rruga të reja. E kam fjallën brazë në atë pjesë të zemrës, ose të koshenës tonë e cila sigurisht do që të marë pjesë dhe përfshijet në të ngjarje tragjike. Sigurisht ka dhe shumë biseda, shumë komente, kush ishte faji, kush ishte shkaku, kush ka fajin më të madh. Edhe normalisht edhe unë jam përfshirë, edhe unë kam shkruar. E fundit gjatë që do mbinte mend, fajsoja do të ishte ajo grua e cila ka bërë një akt makabër. Ka bërë një akt monstruozitet, do të ishte dëshira e fundit e jetës që ajo të kishte fajin. Po fatkesisht nuk mund të jetë, nuk mund të ekzistojë, sepse sigurisht ajo nën ka fajt malë. Pa tjetër që ka përgjithsi shoqëria, pa tjetër që ka përgjithsi shkolla, policia, shteti, shoqit civile që bëjnë gam-gam, në momentet tila duan të duke, duan të përfitojnë. Mund të kenë gjithë fajt. Por sigurisht që ka faj edhe autori këtë. Ne duhet mësojmë që të themi drejtën, vërtetën në sy. Ndodhë shpesherë që kryohen kushtet tila, që ka vërshësit tila, po gjithmonë duhet menduar për ditën e nesër. Sigur mos të bënte atë akt, e nesër mja duhet kishte zilje. Por ajo grua, fatkeqe, tragjike, dhe zgjodhi të bëhet monster e fëmijëve të vetë. Dejke vetë vrasja, sigurisht që unë refuzoj të arsyetoj, por mund të kuptoj. Por kur hedhë fëmijët në ujë, nuk është ma vetë vrasja. Është vrasja. Për më tepër, fëmijët e saj. Krejtësisht pafajshëm. Absolutisht pafajshëm, sepse nuk është përgjithësia e tyre që ajo ka rënë në këto pozita, që është martuar me një burrë 8 vjet, 9 vjet më të vogël, që nuk ka përballur dot jetën, që nuk ka ditur edhe të komunikojë ndoshta, që mbas e ka lejuar të bëhen faje mas fajes mbi të dhe mbi fëmijët e saj. Gjithmonë e nesër nja ka një zilje. Dhe këte e theme binit plot. Jeta duhet jetë më e fortë se sa vdekje. Vdekja sigurisht një diçka njerëzore, natyrale. Po kur të vi ajo, kur të vi nga natyra ose nga Zoti, jo kur ta krijosh ti, mundësin që ajo të vi, bile ti krijosh edhe mundësin e tjerëve, të bësh gjykatës, hynor, të marrësh jetën, sidomos fëmijëve. Këto nuk janë fjalë tragjizmi. Me këtë duhet refuzoj të dëgjoj patetizma, marrëzira. I keni fajin ju të gjithë, kemi fajin ne të gjithë dhe ajo s'ka asnjë faj. Kështu nuk zgjidhet problemi, nuk zgjidhet kurrë. Secili duhet mbaj fajin e veta, shoqëria ka faj. Po duhet të kthehemi edhe një herë me një humor makabër. Të luftar paja, të ta iqim vodhi lopër, nuk pas ka faj fare. Pra se cili dhe të mbaj fajt e vetë. Që shkojnë nga gabime deri ke fajt. Fajt kërësore sa i vrasës. Dhe e nën ka kërër një vasë. Vrasin e fëmijëve të saj që nuk i ka më prokë. I ka lidhur, i ka rritur. Dhe mund të ketë qenë nën shumë e mirë. Por ka bërë një monstruozitet. I ka hedhur në ujë. Dhe kjo është një nga katastrofat më të mëdha që mund të ndodhë një qyteti dhe një shoqëri. Tash po kthehemi në shoqëri. Sigurisht ajo duhet të vëri
një deadline. Kuptoj që sigurisht ka përgjësi. Ka përgjësi për të ndërtuar institucione që paralelojnë institucione që edukojnë, jo që edukojnë. Ka përgjësi për të mbajtur mbikëqyrur edhe shëndetin mendor për njëkohësisht edhe shëndetin e familjes. Po ne jemi larg. Kur flasim në për televizion e shkollaj, po ne nuk jemi shoqëri daneze, as norvegjeze, as finlandeze. Jemi retrokultura akoma paraurbane në shumë drejtime. Njëkohësisht nuk mund të dëgjojmë edhe idiotët nga ekranet e televizionit që thonë, ne s'kemi bërë asgjë, kemi vrarë të gjithë ne. S'është vërtet. Pjesa dërmuese e shoqërisë i ruan fëmijët, i edukon. Mundohet që të jetojë edhe në vështirësinë më të madhe. Mund të ketë gjithë probleme në familje, por nuk vrasin fëmijët. Vetëm rritja e fëmijës, një fëmijë, një nipi, një mbesë, fëmijëve që kemi është detyra jonë. Të detyrë kemi ne, nuk kemi detyrë që sigurisht të rrisin fëmijët e asaj i cila i mori jetën. Ne sigurisht që duhet të rrisin fëmijët tonë, duke rritur fëmijët tonë, duke u kujdesur edhe për fëmijët tonë, duke rritur mirë ata, duke i mirë rritur ata, edukuar, ndihmojmë edhe ke fëmijët e asaj, por nuk e rrisim ne. Ne duhet të ndërtojmë shtetin i cili rregullon këto marrëdhënie, i ndjek dhe i rregullon. Këtë nuk e kemi bërë, po jo na vesh faj ne, gjithë shoqërisë, e cila ka bërë detyrat, pa bërë sakrificat, pa numërta për të rritur, që ka faj për fëmijët e të ndjerës, fatkeqës, si asë zakonshme, dhe sigurisht monstrës. A, nuk e them monstrë në kuptimin për ta fyë, por nuk mund t'ja falë kur vrasin e fëmijëve të saj. Nuk ka të drejtë ajo t'i vrasin e fëmijëve të saj. Asë kërkush nuk ka të drejtë të vrasin. Si zhurasin luftë monstra, luftarake, ushtarake që luftojnë një tjetër, dhe unë jo them monstra, kush do t'jofshin ato, po kështu është edhe një nënë që merë për sipër të vrasë fëmijët e saj. Shoqëria ka përgjegjësi. Po kur ka përgjegjësi shoqëria, po një nënë, çfarë përgjegjësi është? Një raptus i tillë, hedhës në ujë, me gjithë fëmijët, është një pendresë e madhe për shoqërinë. Këtu vlen të flasim për shoqërinë. Për të kuptuar që ka një të nesër. Ka një të nesër. Të nesërme mund të ishin marrë vendime shumë më të mira, shumë më të qartë. Shumë më. Ne kemi bërë zakon të themi njerëzore, për nga njerë njerëzore është ma anti-njerëzore se çdo gjë tjetër. Nuk e bën as kafshë. Po do ishin marrë vendime jashtë zakonisht arsyeshme, brenda logjikës. Dhe jo monstruozitetit e një vrasje. Është tragjizëm i madh. Dhe sigurisht të gjithë duhet të ndohemi. Po secili sipas përgjegjësisë. Përgjegjësia kryesore mbetet aty ku është faji vërtet. Me secili do të mbajmë përgjegjësi. Por atë renditje përgjegjësive që sigurisht ka në bazë përgjegjësinë kryesore. Duke e shpërndarë përgjegjësinë në shoqëri, korifej të medias edhe budallëj të marrë të opinioneve, largojnë përgjegjësi kryesore. Duke e shpërndarë gjithkohë në përgjegjësi, do të thonë që nuk do të gjejnë më, s'duan të gjejnë, s'duan të vendosin gishtin aty ku është përgjegjësi. Dhe përgjegjësia fillon nga njeriu që bën aktin dhe shpërndahet. Uroj mos ndodhet më tragjizma e monstruozitetit. Uroj me gjithë zemrën.